Hotit në Nanaile është banja më e madhe në rajon. Uji shërues termomineral që buron pranë banjes në Nanaile, ushqimi bioorganik që sigurohet nga ferma jon Driloni, terapici, balneoterapia, kinezoterapia, elektroterapia, hidroterapia, parafinoterapia, magnetoterapia e të tjera, si dhe shumë mjekime aromatike, neurologjike, paraliza periferike, posttraumatike, reabilitimi kardiovaskular e të tjera. Me dhoma komode, ambient të shtëllëshëm dhe staf mjekësor profesional në mbikëqyrjen e doktor Enver Haxhiut e bëjnë banjen ton në Nanaile banjen më të mirë dhe më të suksesshme për shërimin dhe rehabilitimin e pacientëve.